Kjo javë nuk është rastësi. 4 shenja përballen me një ndryshim të fortë. Ka javë që kalojnë pa u ndjerë. Dhe ka javë që vinë me një peshë të veçantë, edhe para se të fillojnë. Kjo javë nuk hapet rastësisht. Energjia e saj sjell ndryshime të forta, por jo për të gjithë njësoj. Disa shenja do ndihen të shtyra drejt një vendimi. Të tjera do përballen me një mbyllje që nuk mund të shmanget më. Dhe për disa, kjo javë shënon fillimin e një kapitulli të ri. Nëse je një nga këto 4 shenja, mos e injoro atë që ndodh këto ditë. Universi po flet qartë. Dhe kjo javë kërkon vëmendje. Akrepi. Për akrepin, kjo javë sjell një ndryshim të brendshëm që nuk mund të shtyhet më. Një situatë që e ke mbajtur nën kontroll për një kohë të gjatë fillon të kërkojë zgjidhje. Në marrëdhënie, e vërteta del në sipërfaqe, edhe nëse nuk vjen në mënyrën më të butë. Në punë apo çështje personale, ndjen se diçka duhet të mbyllet për t'i hapur vend diçkaje tjetër. Kjo javë të teston emocionalisht, por të forcon nëse zgjedh sinqeritetin. Mos u frikëso nga ndryshimi, ai është pjesë e rritjes tënde. Bricjapi. Kjo javë sjell për bricjapin një rishikim serioz të drejtimit që po ndjek. Një përgjegjësi e re ose një vendim i rëndësishëm kërkon vëmendje dhe maturi. Nuk është javë për nxitim, por as për shtyrje. Nëse diçka nuk po funksionon më, universi të shtyn ta pranosh këtë realitet. Financiarisht dhe profesionalisht, kjo javë të mëson se stabiliteti ndërtohet me zgjedhje të qarta. Besoj instinktit tënd praktik. Binjakët. Për binjakët, kjo javë sjell lëvizje mendore dhe emocionale. Informacione të reja, biseda ose lajme mund të ndryshojnë mënyrën si e sheh një situatë. Një zgjedhje që dukej e thjeshtë bëhet më e thellë se sa mendoje. Në marrëdhënie, komunikimi është çelësi, por duhet të jesh i sinqert edhe me veten. Kjo javë të fton të mos shpërndahesh, por të fokusohesh në atë që ka vërtet rëndësi. Peshqit. Kjo javë është shumë ndikuese për peshqit në nivel emocional. Ndjeshmëria rritet dhe intuita flet më fort se zakonisht. Një situatë që të ka lodhur fillon të kërkojë një vendim përfundimtar. Nëse ke shmangur një të vërtetë, kjo javë ta sjell përballë. Është kohë për të vendosur kufi dhe për të mbrojtur energjinë tënde. Ndryshimi vjen për të çliruar, jo për të frikësuar. Kjo javë nuk është e zakonshme. Nëse je një nga këto shenja, mos e injoro atë që po ndodh rreth teje dhe brenda teje. Komento shenjën tënde, like nëse e ndjen këtë energji, abonohu për të mos humbur parashikimet e javës, shpërndaje me dikë që duhet ta dëgjojë këtë mesazh.